Presidenti Aleksandar Vučić në një intervist për mediat serbe, është shprehur se tashmë është koha që të jepet fund konfliktit të ngrirë me Kosovën, por edhe për të fituar sa më shumë të jetë mundur për qytetarët serb. Serbia është një vend i pavarur dhe i lirë, ndaj duhet të tregohemi të kujdesshëm dhe të mos e trashëgojmë problemin e Kosovës tek fëmijët dhe nipritan. Është më mirë të vrasim mendjen dhe të nxjerrim maksimumin për të mirën e Serbisë dhe popullit serb. Megjithatë, ekzistojnë interesa të palëve të tjera, interesave të shqiptarëve, por edhe shumë fuqive të mëdha që nuk duan zgjidhjen e problemit. Ka nga ato që thonë se duan përfundimisht shtetin e tyre dhe janë gati të paguajnë çdo çmim. I pyes qytetarët e Serbisë, cili është çmimi të cilin jemi të gatshëm të paguajmë? Sa kemi paguar në të kaluarën për një politikë të gabuar? Vučić është ndalur edhe tek teza e ndryshimit të kufijve, duke thënë se kjo nuk është një ide e re, por situata tashmë ka ndryshuar. Demarkacioni me Kosovën nuk është një ide e re, por situata tashmë është më e vështirë se sa koha kur u propozua ndarja e Kosovës. Kjo është një zgjidhje nga e cila ne dimë se çfarë është e jona dhe se mund të ndërtojmë marrëdhënie të mira dhe miqësore me shqiptarët. Megjithatë, nuk jam optimist se ata do të arrijnë një marrëveshje të tillë. Vučić shtoi më tej se arriti të vendosë Serbinë në një pozicion për të qenë faktor për të ardhmen e Kosovës. I pyetur për vizitën e presidentit rus Vladimir Putin në Serbi, kreu i shtetit deklaroi se pavarësisht marrëdhënieve të mira mes Beogradit dhe Moskës, vendi i tij nuk e fsheh ambicien për t'u bashkuar familjes europiane.